kemi analizu sfidat e komuniteteve romashkali dhe egjiptian për legalizimin e ndërtimeve pa leje, çka janë sfida ndoshta të gjithë pjestarve të grupeve në nevoj. Janë të përafërta. Cilat i kemi identifiku cilat janë nevojat për përkroje, si dhe në bazë të studimit tonë cilat janë nevojat për ndryshim të legislacionit. Numri, i ndërtimeve pa leje në bazë të regjistrit kombëtar është 350.000 sosh. Shpesh e kemi diskutu këtë shifër, nuk është ndoshta reale, ne nisemi prej kësaj. Ligji aktual për trajtimin e ndërtimeve pa leje nuk arriti qëllimin, me gjithë dispozitave lehtësuese edhe disa fushatave vedisuese nga aktert ndryshëm, donator të ndryshëm duke fillu prej USAID-it, numri aplikuese për legalizim betët i vogël. Asnjë komunë nuk e ka të njëjtën platformë për regjistrimin dhe administrimin e kërkesave. Kryesisht kam pas mungesa të informatave, ndisa dhe mungese interesit për të kthy përgjigje, as për të taku, një fanyre organizim i mungese organizimit në këto zyra. Rollë ndë një zyrë që mund shë me marrë një informat. Si që po shihni, komuna me ma shumë aplikime është komuna Prishtinës, dersa numri është i madhi i aplikimeve në komunën e Prishtinës, as një aplikim nuk kemi prej komuniteteve romashkali dhe egjiptian. Numri më i madhi aplikimeve ka qenë në komunën e Gjakovës, prej këti komuniteti. Shumë me sfida e marrë këto informata. Në komunën e Ferizajit, zyra për komunitete dhe këthim kishte inicuar një anketë për një farënyrës skanimin e gjendjes, regjistrimin e të dhënave për gjendjen socioekonomike, shëndetësore, të banimit, të pronës për komunitete. Dhe në bazë të anketës, pjestarë të komuniteteve kanë deklaru se 85 prej tyre kanë ndërtesat legalizuara. Mirë, po kjo informat nuk ka mund të verifikohet prej drejtorisë të urbanizmit. Kam një dozë dyshimi që edhe në këtë rast, kur janë deklaru pjestarët komuniteteve romashkali egjiptian që 85 ndërtesa i kanë të legalizuara, duhet marrën paksa me rezerva. Pra, si që pom, është numri vogël i aplikimeve, sfida ma e madhe është ona financiare. Ka munges të statistikave për komunitete. Mungesat statistikave kemi në përgjësini. Dhonat na mungojnë për, edhe për shumicë, edhe për komunitete. Po me kjo analizë ka pas fokus komunitetet, po thamë që shumë vështirë për të arë deri te një informat. Po ashtu na për komuna, për shkak të komunën e Mitrovicës, një zyrtar merret me gjitha ato kërkesa për legalizim, ka shtesë edhe punë për kërkesa ditore për lejet ndërtimit. Të gjitha, mas pari edhe arkivimi i dokumenteve ishte të merë, që mund të përzien ato dokumente, në më thënë janë të sfidat që nuk ishe kërkush. As arkivimi i materialeve, në më thënë përveç si mungesë stafit, nuk ishte si që ishtë dasht me qenë. Është hasë si në takime me Ministrinë e Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës që ka mandat për këtë fushë, si dhe komunat, kanë deklaru munges stafi. Për shembull, Ministrinë e Mjedisit Planifikimit Hapsinor, zyrtari që është marrë me legalizim, më shumë ti që tash është i angazhuar me një pun tjetër, me një urgjencë, për shembull, që ka mundësi që ti humë fokusi për këtë proces. Komunat duke mos e zbatuar ligjin sa i përket mateve gjeodezike për raste sociale, një fanyre ndoshta dhe e kanë nga dalsu procesin e aplikimit të këtyre komuniteteve. Në këtë moment, kur ligji ende, ligji i ri nuk është miratu,
Ministria Mjedisit Planifikimit Hapsinor Infrastrukturës është mirë të kërkoj një raport komunave sa kanë përkrahur grupet në nevoj dhe të identifikoj nevojat për zbatim të legislacionit. Dhe më thonë, komunat me një raport të identifikojnë nevojat, çka kanë, si dhe të raportojnë nëse kanë përkrahur grupet që në bas ligjit janë rastet sociale, sa kanë përkrahur, po ashtu, Ministria Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës të kërkoj komunave që të largojnë nga numri ndërtesat e rënuara me lejen rënimi, mandej të ndohet fond i veçantë financiar për përkrajet komunave për legalizim. Me qëto masa, me që këtë trend, kur nuk ka me përfundu kjo proces. Zyrat komunale për komunitete dhe këthim, po ashtu të përkrahen me fonde për të qenë më afër komuniteteve. Të kenë këto zyra databaza të komuniteteve me të dhëna për gjendjen civile, pronësore dhe socioekonomike. Si që dim, do më thonë legalizimit i pronave dhe objekteve banesore është një sfida komplekse dhe një nevoj e malë për shëshirë tonë. Në të gjithë vendin tonë ka një numër të malë objektesh në banimit të ndërtuar pa leje ose që nuk plosojnë standardet e kërkuara. Kjo ngreqësimi dhe pasojët e tyre janë të rëndësishme për individet, komunitetet dhe zhvillimit urban. Më thonë, analizën cilët e kemi bo, më thonë, e ka fokusit të veçantë e komunitetet të Roma Shkëli dhe Gjitas, po gjithashtu është edhe përmendet, më thonë, edhe, më thonë, problematiket në përgjësi, ku mandej, më thonë, ekspertit Dejta Shabanit, cilët e ka përgadit qëtë analizë do të na prezenton, edhe tani mund e mirë gjithashtu edhe të diskutojmë. Gjithashtu në këtë konferencë do të prezentojmë analizën, po sunojmë edhe të shkëmbojmë edhe ideja dhe përvoja për gjetjen e gjitjeve inovative dhe efektive për zbatimin dhe procesin të legalizimit. Dëshirojmë të dëgjojmë ekspertët e fushës e ligjit, ndërtimit urbanistik, si dhe prefasus të institucioneve shtetërore, do më thonë përfasus autorave të lokale dhe të gjithë tjertë që kanë një huri për këtë proces. Procesi legalizimit kërkon bashkëpunimit e të gjithë palave interesuar dhe zhvillimit e një strategji të qartë dhe të mirë koordinuar. Ndaj shkëmbimit ideve dhe praktikave të sukseshme që kanë funksionuar në komunat e ndryshme, është të mirë sot të ndojmë edhe të ndimojmë në shumë në zbatimit e matëshëm të këtë procesit. Na do të përfshim gjithashtu diskutimin mbi politikat publike, investimet e nevojshme dhe ndërveprimit të sektorit publik-privat për të arritur qëllimet tona përbashkë. Sot jemi mbledhur të ndihmojmë në krijimin e udhëzimeve dhe strategjive të duhura për të forcuar procesin e legalizimit dhe për të kontribuar në zhvillimin e qendrueshëm urban dhe mbrojtjen e drejtave të banorëve. Iniciativë që ka bëru edhe për vetë qytetarëve, ka hasë në mirëkuptim edhe të institucioneve, mirë po edhe të organizatave ndërkombëtare si që është USAID-a. Komunitetet pakic jetojnë kryesisht në zonat urbane. Po thuaj se në të gjitha qytetet e mëdha të Kosovës, komunitetet Ashkalia, Gjipjan dhe Ram jetojnë në zona urbane jo formale, të pa legalizuara, me infrastrukturë të hetëda, pa kanalizim funksional, pa ujë të pishëm dhe me probleme të tjera sociale të cilat nuk po du tani me potencu, sepse nuk po du me upe dhe fokusin e takimit. Kemi planifiku investimet kapitale në gjitha komunat e Republikës Kosovës. Për herë të parë kemi nda buxhet 20 vjetë në Republikën e Kosovës, për herë të parë ministri ka arritur me nda një këtë buxhetor i cili i referohet komuniteteve Roma Shkali dhe Gjitjan. E fokusi është të përmirësimi i infrastrukturës në investime kapitale. Për 2 vite kemi investu mbi 5 milionar. Në infrastrukturë, kanalizim, ndreqim,
asfaltim dhe nuk do ndalim. Këtë vetë kemi nda me dy linja bugjetore kemi nda 6 milion euro. Kemi nda 3 milion euro për ujë në komunën e Fushë-Kosovës edhe kemi nda 3 milion euro për ndërtim dhe renovim. 2 milion euro janë për 100 shtëpi të reja me ndërtu dhe 1 milion euro janë për renovim të shtëpive për pjesëtarët e këtyre tre komunitete. Mirë po, këtë ky investim është pothuaj se i kot nëse investohet në lagjet të cilat nuk janë të legalizuara. MAPL është hapën me gjithë organizatët e shëshit civile, gjithë donatorët, gjitha ministrit e linjave të bashkëpunoj, të bashkëndoj aktivitete me vetëmin qëllim për të përmirësuar gjendjen e qytetarëve në përgjithësi dhe më pasaj të shohim edhe hapat cilët duhet ne të ndërmarrim edhe si institucion, edhe si organizata shoqërore civile, edhe si donator, me vetëmin qëllim që ligjin për legalizim, kur ta provohet, të del një ligj i cili them të jetë me defekte minimale. Thellimisht me hyrjen e fuqi të këtij të ligjit për trajtimin e ndërtimit pa leje që ka hyrë në fuqi në vitin 2018 edhe me ratimin e akteve në legjore që kryesisht që në banë në vitin 2019, procesi legalizimin në Kosovë ka marrë një hovë të ri, dhe më thonë një rritje graduale të interesimit për aplikim dhe legalizimin në për gjithat komunat e Kosovës. Procedurat të thirësuara të legalizimit dhe taksat e ulta që i parashihet të ky ligj, dhe më thonë ligji i kaluam se tash ligji aktual është ende në procedurë të kuvendit, ka bërë që deri tash, dhe më thonë, jenë dikun rrës 30.000 aplikime të regjistrume në nivel të gjitha komunave të Kosovës. Pre këtune 30.000 aplikimeve që në bo, dikun në rrës 10.000 prej tyne jenë legalizue. Nga ato 10.000 të legalizume, 8.000 prej tyne jenë të regjistrume në katastrë. Ndërsa rrës 5.000 prej këtune landeve që në trajtuar deri tash, kanë shku në listën e pritjes. Ligji aktual është në procedurat e kuvendit, ka kaluë leximin e parë, tani është në leximin e dytë. Mirë po, për shkak të jo mos kuorumit në kuvend, dhe më thonë, ende është nuk e ka kaluë dhe leximin e dytë, dhe më thonë, ende nuk ka hinë fuqi. Ajo që më parë kemi gjithë në këtë proces është se informimi dhe vedisimi qytetarë në këtë proces ka qenë i domosdoshëm që procesi i legalizimit të jetë më i suksesshëm. Andaj në këtë aspekt mbështetja shoqërisë civile, do të thonë si nga Usaidi, po edhe mbështetja shoqërisë civile është e mirëseardhur.